Po them që largimi i njerëzve, emigrimi i shqiptarëve prej Kosovës, duhet mu lexuar në terma të sigurisë kombëtare. Një prej resurseve kyçe që ka shteti është popullësia, do të thotë ty zvoglohet popullësia, do të më ndryshuar se dush, po, a do të më ndryshë shteti me zvoglu, me kontrollu, me ndikum u kthy këta njerëz. Që ky ligjëri që hajde rrit, se mund të pas një zbravje të madhe të Kosovës, rrëdimisht sigurisë kombëtare vjen rrezik, sepse në rast një konflikti na duhen njerëz, edhe kjo është për mendimin tim. Narracion i gabum, nuk mund ishtë një kërku njerëzve, por interesat nacionalet një qeverije me rritë këtu. Njerëz do të milion të lirë me vendosë ka dhe në shkuve me jesë. Pra ndaj mund kjo si argument, po më nukët ma shumë, po që do një shka e ponë. Kjo, unë e përkupte që apërthet, përsa në Serbia, Serbia ka diku politikisht veriot njerëzve të vetë, pra sërbve të vetë, lojal dhe shtetit sërbë veri, mjau hjek pakjesën e energjisë elektrike për 20 vjetë. Pra 20 vjetë i ka mojtë. Njëri prej faktorëve, sepse e ka po si, që me thonë, si pjesë strategjike të soj që popullotat në meta teritora, po. Oke, për te kësaj. Kosova për mësë me morë Serbia, atë pjesë të doshë mja pagu, sërbë në rrimën, që veç mësë me lonë Serbin mja pagu, sa të nkonë gatshëm për me pagu, për mësë mu kryu që kjo. Dhe për kësi situata po fletë kjo, ku a duhet shtetit të ndërhyj, po thëtë, në rastë ku... Po, me në vend që përthuti, ku e shëti prezidentën me snajper këtu këqyrë, bashkë me burë, e del Albini dhe të kratë lufta, e del këj Ukrajinës Zelenski, e thëtë që komu kollë në Balkan, a i sigurisht ka menu për Bosnë e ma shumë qatë. Qëto valon shvëtëzohën. E këto shvëtëzohën që përthuti, është e vërtit. Po këpo fletë për arsye, a do të shteti me të ku në... Po ka shumë i përmendëm arsye përse po i do të me bon kjo qeveri, se që ka bo kjo qeveri me nalë që të fluks të daljes. Po ti po thu nuk do të me ndalë. Ka po thu nuk do të me ndalë. Ti po thu do të milion njerëzit. Jo, njerëzit do të me shumë njerëzit do me shumë. Kushte që mësë bërë të qeveria, a kjo kushte që njerëz për arsye shëndetësore me i kjash, për arsye arsimore, pse njerëz nuk refuzojnë në studion Prishtinë. Dalin me mundësin e parë, së t'vjen në parë Evropë. Ti e pjesë të universitetit. Nuk është se refuzojnë, se njëzë që tu studiojnë, me zata. Shumica dërmuse. Këtë studiojnë këtu, ata që s'munë e medalja, shumica. Pasaj, kretë, që jetin më njësë unë, gjithdo student i bachelorit, kur e ka sa e repyt, që t'ashtë përfëllohë se mundës e valoni me perceptim, kretë e ka një farë tendence, edhe një farë... Ju se jo në pikuptek ta, se këta kanë mazër me full politikanë se na. Një farë tendence, kretë e dëshiru shmonsh Evropa. Këta se logaritin vëllëm tim interlisë në mëndë të qëtë bojna. Veç pak, që kemi bojna me siguru e kushte optimale, UPE-ja, që studentëve, për studentët më konë atraktive. Qarë politika kemi ndjek, asimore, shëndësore, që këtu, mos me t'ik pacienti për këtu, mos me ik infermieri, mos me ik mjeku, mos me ik studenti me studio jash, sanën e parë që i vjen me një student, ambicja është me dalë me studio jash. Pse? Se Universiteti Prishtinës e i Prizrenit, këto që jonë këtu në shtetërore, nuk e ofrojnë asë minimumin e kreativitetin me mështë tonë. Nuk është kja arsyja që dojnë me studio jash. Po mi me këtë mekanizën që në shmenar, sa atër shkon jash, se cëllë i ri që përthute që suni nalë, edhe s'do të minalë aty përbajtona plëtsesht. E mo kjo është i kjetrunit, valon. Këta nuk fejmë. E që të spajtona se me posë truna, si shimi i kjetë, si shimi nëjtë të së s'ko truna. Pa që fa truni, por zote në nëjtë. Këtë balkonin me shkun, këtë Evropa se s'ko smart teknologi. Kjo prodhët Samsung, e tjetra prodhët në Amerikë, tjetra falsë në Kinë. Evropë prodhët kjerë, sene, edhe ditë kush i bënë atu. Qa bënë anë? Qfar truni kënë anë? A, po me në një tru është doktore? Po. Po brosh. Po, jërë shku me italian, me krejtë, në njëmë të i përcim dhe trendet, e di Roma pa qatë problem Shqipni, që këtë motrat medicinali i kënë Itali. Pse? Se Itali se i kënë Gjermëni. A po dhëtë kërë shëfira të autobusit e këta për kratësi si kanë zonë venet e gollohët o në stivne Anamorovës. Ata i kanë migrim special zona atyre. Si domos Kamenica, Gjironi, Vushtria, Soareka, Mitrovica. Se Kroatia ndonë Gjermëni, ta Shqiptori ose Kosovore është i mërami në zingjirin e rritës cilësis të jetës. Që ata të mërami të këna morë liberalizimin e vizav të mërami besa e nabu edhe shtetë e plëtsene, i liria korë mas fundi e kështu mërami. Pro na 10 vjetë ma dhënë se Shqipnia që ero komunismi e Kroatia që është liru për Jugoslavis një farmire që do. Na 10 vjetë ma dhënë 99 që ka përdu valon me këtë vëndë që ndodhë është që ajo që përthoni ju krejtë paka shumë, për Nisan është Nisan së përthot kërkësh. Ajo është që na si ekonomi kosovare shumë jemi përcaktu drejt diasporës. Dhe më honë, së të shë Suharekën për ta marshemë. Për shemë 20 lokale
12 salona dosma, për shembull, salona dosma për flas, që shkojnë njerëz postafat punën si biznes sezonal. Apo, edhe i ka 20 kafeteri. Ku është e keqja? Po ku e keqja që lëm ta shpjegoj. Kjo është komplet ekonomi e drejtuar me kah diaspora dhe për diasporën, për me përfitu nga kjo dukuni. Po pse shkën njëri me pi kafe, në Suhari, asko burë, asko deti, asko liqen, asko në e farë, qa, atraktiviteti. E kuptoj pse shkojnë me pi Batlov, ose Brezovic, ose Qapedim, Prizren, Histori, ose në Prishtin se student, e lidhë diqka, ose dikun tjetër ku ka bukuni që edhe në shalë, ose dikun që ka bukuni natyrorës. Po në Suhari, pse shkën njëri me pi kafe? Pin vendasit. Pse, kush martuhet aty që smartuhet diaspora? Shamull dhe marë. Shamull se kafe, shamull. Ka qytetë shumë e bukurën e kum vizitu dhe vazhdojnë e vizitu. Nuk ka qytetë shatë i Kosovës që nuk i ka të mirë atë dhe të qizë. Mare zvynë se të kafe, pa shkën njëri në Suharek me bukurën. Une shkën në Suharek me knatësin matë marë. Shkën në rrani bukurën, shkën në skuter. Për shamull. Jo vezë Suharek, nuk gjeneran kryesh të të veni i universitetit e kështu më radhë. Ose me një vend që ka detë në administrative nuk janë kulturore eqë, për jetë kulturore, në shumicën e shteteve, kryesh shtetet zakonisht janë kryesh shtete të administratave shtetërore. Por ndryshe kryesh shtetet kulturore, veshpak, plan, që ishë mu zhvillu Suhari ka pa ta, se shku në ta. Ti maja dhe ato si sezon turistik, bëne. Po tash, o, ku ku shku në krejt? Po shkujnë se ju e keni promovu, tu i këthy satelitat ka ta. Tash, qka? Balkonën e ko Suhari ka, apo, ndërtim të ari është e fort, vanën rrushën e ko para Rahovezit që e kanë hub traditën është tjetër qështje, shumicën e diasporës e ka në Itali, që është kitjetër orientëm, Suhari ka pro si ven është shumë specifike kështu, po nuk qelet atrakcijën, për shamull, ranç me kuaj, Suhari, këse duhet një shka më lidhë me rrëshme ven, me një shka që është histori geografike, që është sola dosma vëtë, me tranu dhe me dosma bëbjeti që o fabrike martesës a i farvene aty, ka të shkesh autostradës, që që martu njështë, që që këndarës. Po edhe na i detu arta, na i kapitalin, deshtë është e jo. Po s'kanë me bo dosma, pëse italiane, gjermane, amerikane, bo dollës, i bojnë dosma të intime të vëglea, s'ko më dosma veç komplekset e diasporës me ka 400 veta, mos ko më ditit. Për një kategoritë që është njësë, popullësisë në Kosovë, që kam djeshmëri të lartë, është sidomos kujdesin ndaj të moshuarve. Me emigrimin e lartë, kujdesin ndaj të moshuarve, duhet me u bo shumë ma efikas institucionalisht. Për shkak se solidaritetin ndërmjet brezave, kara, solidariteti familjes i fëmijëve, për prindrit kara, janë dobësu lidhjet farefisnore. Dhe përderisa familja farefisi, janë dobësu. Individi e kërkon mbështetjen prej shtetit. Shteti është i pa konsoliduar. Pra ndaj, çka ndodh thash? Me këtë emigrim masiv, plesht mbesin, jo vetëm që mërziten shumë që kanë mbetur vetë, por edhe për shërbime shëndetësore, ku shteti, një nga kritika që ja kësha dhonë shtetit, për shembull, me një pikë të veçantë, është shumë pa ka investime për kujdesin ndaj të moshuarve. Në Suharek është një shpje pleshe me që përë. Veç pa. Po këtë diaspora. Po këtë diaspora. Po këtë me qiresh për shkak se e veç që përmandu. Ajo që du. Suharek e me e grek nuk i qëjmë prej. Jo, ti ishke na i show. E kanë tradit mi mojtë brana. Që italianët janë mësë flasë so kanë histori. Të ishte emisioni për na i show në vitineri. Edho në kësha rrëj gare. A mos sinqeresht është pike ndjeshme. Nuk i qëjmë një rend social që ka përcaktu se i madhi emigron, ndërsa me i vogli nga vlezrit kujdeset për të mëshuarit. Tash, nuk ka këso regulash, për shkak se edhe vetë prendrit nuk janë gjendje mu balafaqu me po fëmijën pa pun, me kushtet këqia. Edhe është gjendje mi thonë, veç ju bëne jetën e juvë qështë dëni. E për këtë arsye, nëse solidariteti familjar ka ra, farefisnor ka ra, ilaqës i komuniteti ka ra, shteti akoma nuk është i fuqeshëm,
të moshuarit mbesin kategoria... Ma rrezikume, ma dëmtume. Ashtu. Transicion...